Autoriteti I medjave audiovizive prej një viti ka ndërmarrë nismën ligjore për rishikimin e kodit të transmetimit, thelbësore në furnizimin e transmetuesve audioviziv dhe zgjerimin e gamës ligjore në mbrojtje të lirive themelore të të drejtave të njeriut, barazisë gjinore, grupeve vulnerable e të tjerë. Ekspertë të autoritetit të medjave audiovizive dhe ato të ligjeve organizuan sot në Gjirokastër tryezën e 12 të këshillimit publik për të diskutuar rreth draft kodit të transmetimit. Tryezat kanë filluar në tetor të vitit të shkuar me dy tryeza të rëndësishme për kitas I barazisë gjinore, një me gazetaret e kronikës, pra gazetaret zonja, zonjushat e kronikës, dhe tjetra me përfaqësuesit e organizatave që mbrojnë të drejtat e grave, për të vazhduar më tej me dy tryeza të tjera, gjithashtu tematike. Nga fundi I tetorit të vitit të shkuar, kanë filluar konsultimet publike në të gjitha qarqet. Janë parashikuar që tryezat e konsultimeve të zhvillohen në të gjitha qarqet, dhe ndërkohë, ne organizojmë sot tryezën e 12. Tryezat kanë qenë shumë informuese, kanë qenë interaktive, kemi mbledhur shumë komente, dhe natyrisht shpresojmë që me këtë ritëm dhe me këtë lloj produktiviteti të vazhdojmë deri në fund. Gjatë gjithë këtij procesi jemi asistuar dhe kemi bashkëpunuar me faktorin ndërkombëtar, që në rastin konkret janë Organizata për Sigurim dhe Bashkëpunim në Europë dhe Këshilli I Europës, dhe këta dy faktor kanë marrë gjithashtu projekt kodit në dorë dhe deri në fund të procesit besoj që do marrim dhe komentet e tyre. Është momenti për t'u bërë thirrje të gjithëve, gjithë atyre që na ndjekin nëpërmjet televizionit tuaj, por dhe gjithë të tjerët që në mënyrë të drejtë për drejtë apo të tërthort mësojnë për ekzistencën e projekt kodit, ta marrin në dorë, ta lexojnë, ta konsultojnë dhe të japin komente dhe propozimet e tyre për të gjitha ato pritshmëri që I shohin të paplotësuara, sepse në fund fundit ky është një dokument shumë I rëndësishëm për punën tonë, për punën e mediave audiovizive, për punën e autoritetit për 5 vitet e ardhshme. Kështu që të gjithë bashkë besoj me angazhim dhe me përkushtim mund të arrijmë që dokumenti të na vlej të gjitha palëve. Natyrisht që ka problematikat janë të llojeve të ndryshme, por I gjithë procesi është shumë delikat sa I takon ruajtjes së disa ekuilibrave. Dhe njëri prej këtyre ekuilibrave që procesi synon të ruajë është ekuilibri midis lirisë editoriale apo politikës editoriale dhe detyrimeve që rrjedhin si nga ligji, si nga kodi I transmetimit që është një dokument nënligjor. Sepse ka shumë linja të cilat varen nga vetë rregullimi, pra nga politikat editoriale të mediave përkatëse. Dhe natyrisht këtu as autoriteti, as ligji dhe as kodi transmetimit nuk ndërhyjnë. Natyrisht që jo vetëm në televizionin publik apo media publike, por dhe televizionet e tjera ose ofruesit e tjerë audioviziv, kanë në përdorim pasuri publike që janë frekuenca. Dhe ky përdorim që kanë të pasurisë publike sjell me vete ca detyrime në raport me interesin publik. Dhe këto prekin programacionin dhe para së gjithash standardet e këtij programacioni dhe të gjithë veprimtarisë në fushën audiovizive. Këtë po tentojmë të rregullojmë në këtë moment për të përsosur standardin në mënyrë që ky standard të na jap dorë për rekomandime më solide dhe ndoshta edhe për sanksione të tilla. Ky kod po rishikohet në disa këndvështrime, gjithnjë në për të respektuar më mirë lirinë e medias nga një anë, por edhe liritë e të drejtat e njeriut në anën tjetër, kryesisht të disa kategorive shoqërore, siç janë fëmijët, gratë, dhe prandalimi I gjuhës seksiste, diskriminimi gjinor edhe promovimi I barazisë gjinore në media, një mbrojtje më të mirë dhe akses më të mirë të personave me aftësi të kufizuar, të gjitha kategorive të personave me aftësi të kufizuar, njëkohësisht parandalimi dhe luftimi gjuhës urrëties, nxitjes së dhunës, radikalizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, si dhe mbrojtja më e mirë e të dhënave personale. Është një proces I cili ka rëndësinë vetë, jo vetëm për faktin se raportet e jamës të depozituar në Kuvendin e Shqipërisë kanë evidentuar probleme lidhur me respektimin e lirive të drejtave të personave në media, por edhe për faktin tjetër se disa kategori shoqërore kanë nevojë për një mbrojtje të veçantë, siç është fjala për fëmijët, identifikimin, ndalimin e identifikimit të fëmijëve qoftë në mënyrë të drejtë për drejtë ose në mënyrë të tërthorë, prandalimi I gjuhës seksiste, diskriminimit, disbalancimit që ka midis burrave dhe grave në media edhe në programet e ndryshme.
Ndërkohë që fushata e këshillimit publik për kodin e ri të transmetimit është planifikuar të vazhdojë deri në fund të 3 mujorit të parë të këtij viti.